gostosa. Pse do matja është e kuqe? Së vëjke? Përshëndetje, jena pi Kosova Infos edhe pytja jonë është për lojsh për bluse, prej modat citit keni me fitu një doks. Kështu që, pytja jonë është, pse do matja është e kuqe? Pse pjekët shuja? Pse pjekët? Po. Pse vi? Është pytje logike. Se do modat është e kuqe. Po? Se është e kuqe që është të pjekët bot. Dishka ma interesant zdi për domaten? Jo, ma shumë s'kena ledzu për domaten. Oke, okay. Në thonë s'po dini me thonë... A s'kena mësu. Oke. Ja, s'pe di në aloj. Oke, e hofë. Edin qka do me thonë kja? Qa? Për gjigja është, se i vjen marre pi specit, kështu që... Kja jonë për lojsh për bluse është, keni me fitu një doks për moda citit nëse e dini për gjigjen, është se domatja është e kuqe. Se është e pjekun? Po, pse? E pjekun po, se e mu kam pa pjek është e gjelbër. Po, ja, se di. Se din? Se di. Ua, e hupe. Oke, okay, fatë për herra tjera. Të po mësoj. Oke. Okay. Tje, pytja jonë e sotit është për lojsh për bluse. Oke, okay, të dytë, mund është mindi mu e kime asistent. Edhe pse nuk në lejohet, por na kina me nëshu. Pse do matja është e kuqe? Ja, se di, valen. Se din? Ja, se din. A se di asistenti? Jo, se di. A do një mjaf të regu, se e ho? A, dhe ka zëne. Se i vjen marre pi speci. Për modacitit keni me fitu një shpërblem nëse edhe një përgjigjen e pytjes. Hajde. Pse domatja është e kuqe? Nuk i di, nashta që s'kuqet prej dilit. Edhe njerë, po, se kuqet, po, pse kuqet? Se i vjen marre. Po, pe kujna i vjen marre? Prej dilit, nashta. Ti kujna i vjen marre? Jo, pi dillit, si vjen marre, se dillit vështë ja jetë në gjyre. Okej, okay, prej njona tjetërës, pra atë nështë. Jo, edhe, po, kush... Pi kujna i vjen marre? Jo, nuk e di. Nuk e di. Pa në nuk e di. A do me të treguar si jo? Po. I vjen marre pi svetë, si tani përqata është e kuqë. Okej. Fitoni një duks prej moda citit nëse e dini përgjigjen e pytjes. Pytja është, prej Kosova Infos është, pse domatja është e kuqe? Pse domatja është e kuqe? Po. Ola, që është kënë në kënë zonë kesh, ola. Mën është me përdojnë asistendën. Ola. Sepse ka një enzim që është përqetë. Po qëra? Enzim. Qysh? Une biologjik. Po? Enzim ka, një enzim që është për ngjyrë kuqe. Okej, okay, po nuk është për gjigjen që i nga të kërkuna. Okej. Okay. Është logjike edhe është... Po, edhe njerën vete në aty në eltë, po ja pas në qelu, për shto së po mëjnë nga qelu forë vëllo. Atërë, atë do më dhja të rëgu për gjigjen, nëse ju pytje të rëkush e dene. Po, po. Domatja është e kuqe se i vjen marre pi speci. Ești cu menia? Da, zemrë! Përshëndetje! Përshëndetje! Pytja jonë e sheshit është... Se po shesh? Sepse është pytje shumë logjike. Hajde! Pse domatja është e kuqe? Se vjen marrë për specit! Që da i pytja është Vitëllit svec Që da që kon gat E ke vitu një doks për modacitit A po Parim dirit Atere na i thojna modacit Na jepë letë një oftimin të fotografojna Sepse e ke fitu një doks për modacitit Edhe do të në shku me marë E do të një aqur letë një oftimin Ok, parim dirit Jena për Kosova Infos Edhe pytja jonë nësodit është Pse domatja është e kuqe
Mënësh me përdor asistenta në të një mu. Edhe një arpy gjanë. Se domatja është e kuqe. Se është bim që do të më zhvillu halo dhe... Ashtë nëjë metafora, ashtë kështë? Ashtë po, metafora. Nga ti e ki qëllu që ashtë, se kritetojnë që ashtë. A lidhët me djelë? Jo. Që i vjallë marrë e kuqet? Po, i vjallë marrë për pikuna. Pikuna i vjallë marrë, mëre. Nuk e di. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, pikuna i vjallë marrë. 2, 1. Për djelët? Ja, i vjen marrë pi specit. A më së më kalzove që speci janë gata. Më na falë, patë për e rëndë gjithë. Gjysë, gjysë. Pytja jonë për Lush për Blyse, është për moda citit kene me fitu një dokë, se nëse e qëllam pytja më prej Kosova e në fëzë, është pëse domatja është e kuqe? Pëse domatja është e kuqe? Po. Valoj, se që është dhe ka kryu zote. Non, 8, 7, 6, 5. Ai filli me gjel për të, po e kuqe vot. 2, 1, pip. Se i vjen marrë pi speci. Taza.